Imrama, mi së të emisionit të ora e fundit takohemi prap bashk në terminin e njëjtë. Sonte ballë për ballë do të intervistohet deputeti e Partisë Demokratike të Kosovës, Gjevahiri Ismaku. Tema e intervistës do të jetë rritja e mundshme e pagave të deputetëve, por edhe aktualiteti politik. Në Kosova Direkt raportohet nga kryeqyteti, temë e raportimit është kjo gjë që po përflitet kohëve të fundit goxha shumë, pra furnizimi me ujë, cilat lagje kanë pengesa e pse Imram nuk pati në disa prej tyre si pas banorve. Këtë mësojmë vetëm pas pak. Nga sporti, gjyqtarët që referuan një ndeshje ndërkombëtare janë këthyrë në Kosovë, dërisa alpinistët që unisen Imram për në Everest kanë mbri deri në Nepal. Disa nga informacionet të tjera janë këto. Aksidentet në hekurudhat kosovare më nuk cilësohen si tralla. Prandaj sonte, temën e orës ja kemi kushtuar këti fenomeni dhe shkaqeve që shpinë diri të kjo. Materialin e plot e ndjekim pas pak. Zëvëndës ndimës sekretari Amerikan Hojt Ji ka takuar përfaqësuesit shqiptare serb të institucioneve kosovare. Hojt është takuar në mbrëmje edhe me kryetarin e vetëvendosjes me Albin Kurtin dhe disa deputet. Kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić ka anuluar vizitën në veri të Kosovës të planifikuar për nesër. Shkak i këtij vendimi ka deklaruar se ishin kurzimet dhe cirkus që bën autoritetet e Prishtinës. Një shpërthim i meningjitit në disa vende të Nigerisë ka lënë të vdekur spaku 140 persona. Raportohet se në 7 vende që nga janari deri më tani janë infektuar më shumë se 1000 veta. Me hapje në gjithë paketimi të The Wallet Prince Cafe Turke, ju mund të gjeni kupone me shumë shpërbline, si dhe premin kryesore Peugeot 208. Princi, shija e vërtet e kafes. Disa aksidente kanë ndodhur kohëve të fundit pranë hekurudhave të shkaktuar nga trenat. Qytetarët ankohen se në këto vende nuk ka shenja sinjalizuese për të kuptuar se kur kalon treni e kur hekurudha është e lirë. Asnjë shenjë nuk tregon se këtu ka hekurudh e treni kalon dy herë në ditë. Kështu pa shenja sinjalizuese e pa asnjë mbrojtëse në afërsi të binarëve. Këto vende janë bërë të rrezikshme për qytetarët. Por nga ky mjet transportues pësuan 4 persona, të cilët mbetën të lënduar nga aksidenti me trenin në fshatin Jagod në Klin para pak kohësh. Më pas, një person afër stacionit të trenit në Prishtinë humbi këmbën e dorën kur u godit nga treni. Në anën e djathtë kemi mungesë të dorës së djathtë dhe të këmbës së djathtë. E një ditë më pas, një tjetër veturë u përplasë nga treni e shoferi i saj fatmirësisht shpëtoi. Duke parë që situata nuk po ndryshon, në një kadinë të Ferizajt vendosën që së paku të lajmërojnë që ndalesat për vetura, kur në hekurudh kalon treni, nuk punojnë. Kjo nuk është e mjaftueshme për banorët. Ata po duan bariera e sinjalistik të qartë. Kjo pikalim këtu, sidomos një pikalim poshtë, më poshtë, që gravitojnë edhe qytetarët e fshatit Varosh, janë të rrezikuar për çdo ditë, edhe çdo minutë, për arsye se këtu pengesa nuk ka, domthonë laura nuk ka që duhet me pas, sinjalistika nuk punon sa duhet, edhe rrugët janë afër njëna tjetrën që shqiqimi është shumë i vogël, no? E sidomos gjashtë kushteve atmosferike të cilat ndryshojnë gjatë dimnit për shembull, janë të rrezikuar qytetarët për çdo ditë. Madje lëvizjen këtu e bëjnë me frikë se këta e fëmijët e tyre mund të pësojnë nga lëvizja e trenit, pasi qasja në hekurudha është krejtësisht e lirë. Si fëmija tash që shpishifni, he kalojnë hekurudhën, edhe pse parashifet të që duhet me pas, edhe nën kalim, edhe parashifet që duhet bëndë, po tash nuk e dim, sot do të realizuar. E pasi pik kalimi është përgjegjësia e institucionit lokal, këta kishin nënshkruar një marrëveshje me Infrakosin, por që u ndërprej nga këta të fundit. Ajo është një vendi që li ka marrë jeta shumë të njerëzve, që kanë ndodhur deri sa nuk kemi pas bariera, kurse prej vitit 2015 dikon që 2 vjet ka pas një marrëveshje dhe kemi pas barierat e vendosur në atë vend kalim. Por për aksidentet që po ndodhin në hekurudhat e Kosovës, Infrakos thonë që faj nuk e ka gjendje e hekurudhave ka qarkullon treni. Si pas përgjegjësve, deri më tash, në asnjë rast, treni nuk rëshqiti e as nuk dolin nga to. Dukuria e më shpesht e paraqitjes se aksidenteve në raport me periudhën e mëhershme
është për dy arsye. Arsyeja e parë është sepse është rritur te i masë vëllimi i transportit me vetura dhe njëkësisht nga si të veturave, por edhe qytetarët nuk janë sa duhet të kujdeshëm. Dhe ndërsa arsyeja e dytë është për shkak se kuvendet komunale dhe Ministria e Infrastrukturës vazhdimisht ka investuar, gjë që është punë e mirë, mirë po nuk ka patur kujdes që gjatë investimeve të rrugve, gjatë ndërtimit rrugve të reja, ka qenë dashur që t'i parashojnë planet e tyre edhe mbrojtjet e rrugve nga e Kurudha. Duke qenë përgjegjësi e tyre, thonë që me mundësitë buxhetore do të investojnë edhe në sinjalistik. Për pak muaj po fillojmë rehabilitimin, renovimin e Kurudhave, ku pjesë përbërëse e saj janë edhe kalimet. Do t'i mbrojmë, sigurojmë shumicën e kalimeve në nivel, ndërsa ato që nuk nevojiten dhe janë të tepërta dhe nuk janë brenda standardeve, ne ato do t'i eliminojmë. Tha që lutë qytetarët të jenë më të vëmendshëm kur lëvizin ka he Kurudhat. As treni që ka përparsin maksimale në lëvizin nuk duhet të fajsohet asnjëherë, pasi edhe shpejtësia në të është minimale, rreth 70 km në orë, e defektet rregullohen gjithmonë. Kështu po thonë në Trenkos, të cilet janë përgjegjës vetëm për trenat, jo edhe për he Kurudhat dhe shenjat përcjellëse. Këtu zotohen që asnjë aksident deri më tani s'ka ndodhur si pasojë ndonjë defekti ose ndryshimi në trenat e tyre. Kemi krijuar një standard të kontrollit edhe të investimeve në rrofshin e sigurisë në mjetet tonë. Çfarë do të thotë që trenat tonë, lokomotivat, trenat që dolën në komunikacionin e korridorit duhet të jenë të pajisura edhe të standardizuar në rrofshin e sigurisë. Nuk guxojnë që për defektet në mjetet tona, për mungesa në mjetet tona të ndodhen aksidentet dhe dënim e tani mund të thonë me përgjithësi plot asnjë aksident. Nuk është evidentuar si pasoj e mungesës në këto mjetë. Pra, nuk ka ndodhë që ka ndodhë një aksident, për shembull, ku është konstatu që lokomotiva nuk ka frenim të mjaftushë. Raci thot që për kundër vjetërsisë e trenave, në Trenkos kanë kujdes për pjesën teknike të tyre. Makinistët nuk duhet të mbajnë përgjegjësi në asnjë moment, sipas ekspertit të Hekurudhave Mehdi Berisha. A i sqaron edhe një fenomen që ndodhë shpesh në Kosovë, kur vetura goditet nga treni. Pa, numre aksidentës është një, muj me thonë, lirish është një pakujdesi shumë e modhe e nga zëve të automjeteve. Se ata nuk i kushtojnë kujdes. Me zakonisht se këtash është shumë interesant, na i thomi, kur automjeti kalën mbi shina, është ai elektriciteti statik, që në momentin kur krijohet panikë dhe frikë, kur njëri është e rrugën, është gjendje që aty para ty me jafik motorin, edhe me metë në Hekurudhë. Dhe që këto njerëzit nuk e dinë, ose edhe nuk e respektoj fare. Berisha tha se ligji për Hekurudha nuk respektohet as pak, pasi kalimi për mes tyre nga qytetarët ndalohet reptësisht. Ky fajson edhe institucionet lokale që qytetarët kalojnë shpesh rrugën bi Hekurudhë dhe pikalimet janë pa bariera e sinjalizuës. Kështu rekomandon që të vihet rregull në sigurinë e lëvizjes së trenit. Hekurudha ka një themi, nuk më me liru, por ka një kurrë mos pashë ka një përgjegjësi morale. Se ata këta janë që duhet me marr mosa që kuvendet komunale apo edhe ministrin me njoftu me polici, me gjykata, me kuvendet komunale që ato të dinë se kush ka përparësinë këtë Hekurudhë. Treni nuk mundet me unal, me prit, me dal një makinë. Se të është një tren për me unal, për mu frenu, prej momentit kur e fillon, vërës për po e zonë për 60 km në orë, për 70 km. Prej momentit kur fillon frenimin, makinisi që e frenon trenin, derin pikën e ndales ati minimumi 250 m. Ashtë kon 350, 750 dhe 1500 m. E si pas të dhënave që posedon policia e Kosovës deri më tani vetëm në pjesën e Hekurudhës Fush Kosovë Shkup, nga viti 2006 kanë ndodhur 19 aksidente. E nga asnjë institucion nuk është përmendur investim emergjent në sinjalistik. Derisa të nisët puna për to, mbetet që qytetarët të jenë më të vëmendshëm ku e si kalojnë kur janë pranë Hekurudhave. Përkundër kushtëzimeve që pronarët mos i ikin pagesës së tatimit në pronë, vetëm 50% e tyre po e kryejnë këtë obligim tatimor. Detajet na sjell kronika në vazhdim. Ka qenë viti 2002 kur Gjakova ka nisur të regjistroj pronat e veta. Atë botë gjithçka bazohej në një rregullore të unëmikut.
E tani kur kanë kaluar rreth 15 vjet që kur nisi ky proces, kjo komun po konsideron se regjistrimin e pronave e ka në nivel të kënaqshëm. Por kështu nuk është sa i përket kryerjes e obligimeve nga qytetarët që pas regjistrimit duhet të paguajnë tatimin e pronës. Raportet që i kom nga tereni që i kemi morë dhe raportet që i kemi vazhdimisht me ndërmarrje shoqërore diku 45% është inkasim. Një formë që kushtëzon qytetarët për të paguar tatimin është mundësia e regjistrimit të veturës vetëm kur ta kenë kryer këtë obligim. Përqindje të lartë sa i përket regjistrimit po del të ketë edhe në Prishtinë. Mirë po jo edhe të pagesa e tatimit të pronës. Adem Sulejmani tregon se sa janë mbledhur nga viti 2002. Deri në 2016 pagesa e mbaro 59.169.665.98 cent. Ose në përqindje? Mbi 51%. Ndryshe nga komunat tjera, Prishtina ka bërë ndërhyrje të ndarja e zonave. Tani ajo ka 10 të tilla, 8 për qytet dhe 2 të tjera për fshatra. Që i gjithë ky proces të zhvillohet në mënyrën sa më të mirë, ka disa vite që institucionet lokale e qendrore po ndihmohen nga Demosi Zviceran. Demosi ofron financim të drejtë për drejtë për komunat, varësisht nga performansa e komunave sa i përket edhe vjeljes së tatimit pronë. Dhe e dyta, Demosi ofron mbështetje në formën e këshillëdhënies teknike, duke munduar që të ngrisë kapacitetet e zyrtarëve komunal dhe në nivelin qendror për vjeljen e tatimit pronë. Aktualisht janë 17 komuna që po ndihmohen nga Demosi. Megjithatë, logja tregon se vjelja e tatimit në pronë nga faturat vjetore nuk tej kalon më shumë se 50% në nivel vendi. Ligji për faljen e borxheve, të cilin qytetarët mund ta shfrytëzojnë që të shlyejnë borxhin dhe të fillojnë pagesën e rregullt, është në fuqi deri më 1 shtator të këtij viti. Zyrtarët e Ministrisë së Financave falen rreth masave të reja për ata që nuk paguajnë për pronën e tyre pas skadimit të afatit. Në ligjin e ri do të jetë për çështja përmbaruese. Ligji aktual e parashëh edhe konfiskimin e pronave palëshme, që nuk ka ndodhur deri tani. Që nuk ka ndodhur, nuk e kemi aplikuar. Masat ndaj borxhlinjeve sipas thaçit janë më së të nevojshme. Pasi sipas tij pagesa e tatimit nuk ka qenë më e lartë se 35% deri në momentin kur u vendos kushtëzimi. E pas kësaj, pagesat e tatimeve në pronë janë ngritur për rreth 20% në nivel vendi. Diplomati amerikan Hoyt Brian Yee po qëndron në vizitë dytitore në Kosovë. Ai takoi kryeparlamentarin Kadri Veseli, takoi zëvendës kryeministrin Stojanovic dhe ministrin për dialog Edita Tahirin. Por jo edhe presidentin Thaçi e kryeministrin Mustafa. Pas takimeve nuk pati deklarime për media përveç një deklarate të Stojanovicit që u shpërnda nga kabineti i tij. Bën pak muhabet me ekipet mediale derisa pret një mysafir nga Amerika. Më pas vëmendja kryetarit të kuvendit Kadri Veseli përqendrohet tek pritja zëvendës ndihmës sekretarit amerikan të shtetit Hoyt Brian Yee. Ky fundit erdhi në Kosovë në kohën kur është tema nxehtë themelimi i ushtrisë së Kosovës, proces të cilin amerikanët e dëshirojnë me ndryshime kushtetuese jo me ligj. Por se sa shumë zuri vend kjo temë në këtë takim nuk dihet, pasi që pas takimit nuk pati deklarime për media. Nga zyra Veselit kanë komunikuar se zyrtari nga SBA ka shprehur mbështetje të pa rezervë të shtetit të Kosovës dhe se i ka kërkuar të bëjnë zhvillim ekonomik e luftim të korrupsionit. E vetë kryeparlamentari njoftohet se i tha Brian Yee se Kosova do të merë përgjithësi si shtetë sovran në raport me fshinjet. Nga kuvendi Hoyt Brian Yee shkoj në qeveri, ku në zyrën e tij e priti zëvendës kryeministri serbi Kosovës, Branimir Stojanovic dhe shefi listës serbe Slavko Simic. Me një koqirët, mësafiri foli në gjuën e tyre amtare, derisa Stojanovic foli pas bisedimeve. Pričali smo o svemu, o tome da... Kemi folur për atë se sërbët vështirë jetojnë, që s'ka siguri, që nuk ekziston procesi i kthimit dhe se kisha ortodokse shumë vështirë i realizon të drejtat e saj. Treguam se pjesëmarrja jo në institucione shpesh është e pakuptemt dhe se ne jemi përjashtuar nga vendimarrja në shumë procese. Folëm se dikush do t'i kryoj sërbët e ti privat, por këtë le ta harroj. Në agjendën e diplomatit nga Washington nuk ishte takimi me presidentin Hashim Thaçi e kryeministrin Isa Mustafa. Ditën e martë ajo përfundoi me duarshtrëngim me ministren për dialog Edita Tahiri. Edhe këtu nuk pati deklarime për media, por në fillim të bashkëbisedimit ata të dy theksuan se sa janë të rëndësishme marrëdhëniet Kosovë-SBA.
Zëvendës ndihmës sekretari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Hoyt Ji, është takuar edhe me kreun e lëvizjes vetëvendosje, Visar Ymirin. Me Ji u takuam në ambasadën amerikane në Kosovë, ku diskutuam miqësisht për zhvillimet politike në vendin tonë, ka shkruar Ymirin në profilin e tij në rrjetin social Facebook pas takimit. Ky është një takim i rëndësishëm në kuadër të ndërtimit të mëtutjeshëm të marrëdhënieve në mes të vetëvendosjes dhe qeverisë amerikane. Ndërkaq sekretari organizativ i lëvizjes vetëvendosje Dardan Molliçaj, duke e shpërndar këtë shkrim të Ymirit, ka thënë se koncepti i lëvizjes së tyre do të marrë mbështetje edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në Prishtinë nuk u kundërshtua vizita e kandidatit për president të Serbisë Aleksandar Vučić, por ajo u kushtzua. E kjo bëri që kryeministri aktual serb të anuloj vizitën këtu. Veriu i Mitrovicës nuk dalon nga qytetet e Serbisë në kohën e fushatës për zgjedhjet presidenciale. I gjithë qyteti është mbuluar me poster të kandidatëve për president të shtetit fqinjë. Aty dominon bindshëm Aleksandar Vučić, i cili është kryeministër aktual i Serbisë. Vučić kishte paralajmëruar se të mërkurën do të jetë edhe fizikisht për të bërë fushat në veri të Kosovës me lejen e autoriteteve të Prishtinës. Por të martën pasdite, ai anuloi vizitën në veri. Shkak tha të jetë presioni e cirku që po bën Prishtina zyrtare. Para kësaj deklarate, ministri i jashtëm Enver Hoxhaj tha se leja i u dha politikanit serb, por me disa kushte. Nga ana e tij, ish politikani Momčilo Trajković, përkundër se përkrahë mbajtjen e zgjedhjeve presidenciale serbe në Kosovë, thotë se me votat e serbëve të këtushëm, sistemi politik i Serbisë mashtron. Me votat e këtushme mashtrohet në dy mënyra. Së pari, shteti i Serbisë financon serbët në Kosovë dhe për këtë, serbët e thjesht votojnë për ata që janë në pushtet. E dyta, ka mundësi që të falsifikohen votat e të mbushën kutit, sepse ato nuk janë nën kontroll. Si pas Trajkovicit, janë mbi 70.000 bashkombës të ti që kanë të drejt vote, kjo pasi që ju lehot edhe me dy shtetësi që a je quan me to dëmir. E kritikat i ka të ashpra për pretendentin kryesor që të bëzë shef i shtetit serb, Aleksandar Vučić. Jere mnogo obeqavo. A i ka premtuar mbrojtjen e interesave serbe dhe se Kosova do të ketë lidhje të fort me Serbin, por kret ajo që a i ka bërë deri me tani, e sidomos me marveshën në Bruxellit, po shjetë se nuk është kështu. Kosova nga dalë, por sigur të poviton elementet të fuqishme të pavarësis, por a i është mjeshtër i manipulimit dhe këtë do të ashfrytëzoj. A ti i duen rrëth 7.000 votues nga këtu dhe të thotë se ka përkraje të serbeve të Kosovës në kompromise të arreqme. E derisa kampanje për presidenciale të Serbisë tashmë ka marrëdhë, institucionet kosovare bashkë me misionin OSBE-s dhe ato të Serbisë ende të paktën zyrtarisht nuk janë marrë vesh për mbajtjen e zgjedhjeve dhe hapjen e vendbotimeve më 2 prill. Nga misioni i Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Prishtinë kanë thënë të martën se ata janë të gatshëm të marrin rolin e tyre operativ në organizimin e zgjedhjeve presidenciale të Serbisë në territorin e Kosovës, por se nuk ka ide finale. Para se të anuloj vizita e Vučićit, drejtori i zyrës sërbe për Kosovë, Marko Gjurić, ka deklaruar se aq sa ka pushtet Prishtina në Leposavić, aq ka uj në shkretiran e Saharas. Ndjekim në vazhdim disa nga zhvillimet e ditës sotme të përmbledhura në një blok lajmesh. Enver Peci nuk do të mund të dekretohet të kryet të gjykatës supreme, derisa të vendosë gjykata kushtetuese në lidhje me ankesën e Valdetit Dakës, që ka parashtruar për këtë proces. Bile kushtetuesja ka vendosur mas të përkoshme në kozgjatje deri në mes të muajt maj të këti viti dhe kështu ka ngrirë procedurën e dekretimit të Enver Pecit. Organi me i lartë i drejtësis në vend, kur ka sjell këtë vendim, ka marë parasysh rëndësine të drejtave dhe lirive të njëriut dhe ka arsye substanciale të natyres e interesit publik që arsyton miratimin e kërkesës për mas të përkoshme. Trajtimi rasteve të korupcionit nga institucionet e drejtësisë po deltehet jo i kënaqshëm, kështu thuhet në një raport të Institutit të Kosovës për drejtësi që u publikua sot. Drejtori i KD-s Betim Musliu ka thënë se të drejtat e qytetarëve po shkelen nga ana prokurorisë e gjykatave, duke mos respektuar afat ligjore për veprime procedurale. Ndërkohë, raporti i KD-s kritikon prokurorinë për hudhje të shumta të kallëzimeve penale.
Gjykatësit e dhomave të specializuara kanë miratuar rregulloren e procedurës dhe provave me të cilët i hapet rrugë ngritjes së akt akuzave ndaj pjesëtarëve të UÇK-s. Kryetaria e dhomave të specializuara Ekaterina Trendafilova rregulloren menjëherë ja ka dërguar dhomës së specializuar të gjykatës kushtetuese për të parë nëse ka përputhje me kushtetutën e Kosovës. Për këtë, dhoma specializuar ka deri në 30 ditë afat. Rregulloria hyn në fuqi 7 ditë pasi dhoma specializuar ta thotë fjalën e saj rreth kushtetueshmërisë. Është përkujtuar sot masakra Izbicës, ku 18 ditë më parë aty u vran shumë civil, e jo pak prej tyre janë të zhdukur. Kjo po ashton familjarëve dhimbjen edhe më shumë. 13 vjet më parë në Izbicë të Skënderajt u vran dhe u masakruan rreth 150 shqiptarë të pafajshëm, ngjarje kjo që tronditi vendin. Nga datat 25, 26 dhe 27 mars të vitit 1999, UÇK-ja bëri rezistencë erorike, ndërsa e diela 28 marsit ishte dita që do të na bënte edhe sot ta përkujtojmë. Me 28 mars të vitit 1999, forcat serbe vran dhe masakruan mizërisht 147 veta. Banorët e lagjeve Tokbashe e Sofali të kryeshtetit po përkujtojnë dhe të vrarët në dëbimin e tyre gjatë luftës me anë të dhurimit të gjakut. Në këtë aksion morën pjesë edhe drejtori i shëndetësisë në komunën e Prishtinës, si dhe familjarët e të vrarëve. Organizatorët kërkuan nga komuna Prishtinës, Ministria e Ambientit që të vendoset një pllakë përkujtimore. Ky është viti i tretë radhazi që banorët në këtë mënyrë përkujtojnë familjarët e tyre, ndërsa theksojnë se ky aktivitet do të vazhdojë edhe në vitet e vazhdim. Propozimi për ndryshimin e tarifave nga zyra rregullatorit të energjisë pritet ta ngrit çmimin e rrymës. Kështu vlerësojnë organizatat joqeveritare Kosit dhe Indep, të cilat kanë mbajtur tryezën me qytetarë dhe biznese për strukturën e re të propozuar nga Zëreja. Rinora Gojani nga Kosit theksoi se kanë parë të nevojshme për të pasur diskutime me bizneset për ndikimet që do t'i ketë kjo strukturë e re tarifore në çmimin e energjisë, ndërsa Dardana Bazi nga Indepi ka thënë se ka bërë disa krahasime dhe analiza, por shtoi se Zëreja duhet të jetë hapur në këtë proces. Do të flasim tani për arrestimin e dy zyrtarëve shtetëror nga policia e Kosovës në pikën kufitare të Vërmicës. Atyre ju gjetën armë pa leje. Ndaj tyre janë ndërmarrë masat e para dhe pritet që të mërkurën të dalin në seancën e parë dëgjimore. Dy zyrtarë të shtetit kanë përfunduar në pranga. Bëhet fjalë për një zyrtar policor nga regioni Mitrovicës me inicialet në G, që më parë ishte edhe shefi operativës në regionin Lartësekur. Po ashtu në pranga ka përfunduar edhe ushtruesi i detyrës i drejtorit për administratë në shërbimin korrektues të Kosovës me inicialet TD. Që të dy janë ndaluar nga policia në pikën kufitare në Vërmicë, derisa gjatë kontrollit në veturën e tyre është gjetur një automatik AK-47 me 30 fishek, si dhe një pistolet TT me 8 plumba. Zyrtarët e ndaluar nuk kanë pasur leje për armët të gjetura në veturën e tyre, e me çbëhej fjalë edhe për një zyrtar policor, në këtë rast është përfshirë edhe inspektorati i policisë. Përmes një komunikate për medje, ky institucion ka bërë të ditur për veprimet që kanë ndërmarrë. Bazuar në autorizimet ligjore të IPK-s, policia kufitare kanë njoftuar hetuesit e IPK-s, të cilët kanë dalë menjëherë në vendin e ngjarjes. Hetuesit kanë kontaktuar me prokurorin kompetent i cili ka urdhëruar konfiskimin e armëve dhe me vendim të tij ndaj dy të dyshuarve është saktuar masa e ndalimit policor për 48 orë. Si pjesë e procedurës administrative ndaj zyrtarit policor, është marrë edhe masa e suspendimit nga detyra deri në përfundimin e procedurës hetimore. E arrestimin e zyrtarit të tyre konfirmojnë edhe në shërbimin korrektues. Ne kemi marrë informat që ai është ndaluar për 48 orë. Mirë, pa, akoma nuk ka dalë para për gjykate. Zoga i shtoi se masa ndaj zyrtarit të tyre do të jenë konform vendimit të gjykatës. Akoma në jenë procedurat që deri nëse i caktuat para burgimi në më njëherë do të ndërmarim dhe do të tragoj. Dërkohë me këtë rast po merret prokuroria themelore i Prizrenit. Para gjykatës e këtij regionit të dyshuarit pritet të dalë në seancë dëgjimore për caktim të masës të mërkurën. Antigona është në studio, për me saj do kuptojmë se çfarë modi do të karakterizoj ditën e mërkurë. Mirë se erdhe, Antigona. Mirë se gjeta. Mirëmbra ma juve, mirëmbra ma gjithë shikuzve të orës së fundit. Atër, si pas meteorologëve, edhe për nesër do të mbaj modë kryesisht i kthjellët dhe me rrezet e diellit gjatë gjithë ditës. Temperatura më të ulët në mëngjes do të shënojnë qytetet si Mitrovica. Tina e frizoj me 1 gradë Celsius dhe do vazhdoj deri në 2 gradë në Gjilan. Ndërka që nga pjesa e dytë e ditës, temperaturat maksimale do të ngritën, të cilat do shënojnë nga 16 gradë në Pej, 16 gradë po ashtu në qytetin e Prizrenit. Ndërka Gjakova, si çdo herë tjetër, edhe për nesër do të jetë vendi më ngrohtë me 19 gradë Celsius.
moti kthjellë dhe me diell do të mbaj edhe në Shqipëri. Vendi me temperaturë më të ulët në mëngjes, kësaj radhe do të jetë Korça me minus 1 gradë Celsius dhe do vazhdojë deri në 3 gradë në Peshkopi, ndërkaq nga pjesa e dytë e ditës, temperaturat maksimale do të ngrihen, të cilat do të shënojnë nga 19 gradë në Vlorë, 20 gradë do të jetë maksimale në Tiranë dhe Durrës, ndërkaq Fieri, Elbasani dhe Sarandë do jenë këto 3 vendet më të ngrohtë nga Shqipërisë për ditën e nesërme deri në 1. Mirë, Prishtina në 6 ditët vjuë që do të shohim më vonë, gjatë emisionit të mbrëmshëm e pamë që do të ketë disa ditë me shi, por si do të jetë për të kuptuar më saksisht, do të jemi në fund të emisionit edhe një herë me parashikimin e motit, tani do të ndalemi për pak minuta marketing që të rikthehemi me pjesën tjetër të orës së fundit. Ofertën më të re të qarqafeve Komodita Line me 30% zbritje. Qarqaf 100% pambon nga 43 në 25 euro. Komodita Home. Ka vite që jam ballafaquar me problemin e akneve, skuqjeve, rrudhave dhe njollave në lëkurën time. Në qendrën dermatologjike Estetika, së pari shërova aknet, regjenerova lëkurën përmes pillingut kemikal, pastaj menjanova njollat dhe ngushtova poret. Largova kapilarët tërsisht me elektrokauter. Përmes mezoterapisë fillimisht reduktova rrudhat dhe ktheva shkëlqimin e lëkurës. Parandalova rënjen e flokëve dhe rrita densitetin e tyre. Qendra dermatologjike Estetika, bukuri e shëndetshme. Jeta me diabet nuk është e lehtë. Duhet të kujdeseni për nivelin e sheqerit, ta matni për herë dhe të merrni terapin 365 ditë në vit. Provoni Gimnor, preparati natyror që ulë absorbimin e glukozës në traktin tretës, normalizon sheqerin në gjak dhe zvoglon oreksin. Përbërësi kryesori Gimnor është bima Gimnera Silvestre, e njohur në popull si rregulluesi sheqerit. Nga njerëz zgjidhjet më të mira mund t'i gjejmë në natyrë. Gimnor. Charlie, për të gjithë ata që duan më shumë për këtë sezon, Charlie sjell koleksionin e ri Pranver Ver 2017. Dhuroni lumturi vetes me blerjen në koleksionin e ri. Kombinime pa fund në zyrash dhe modelesh për të gjitha shijet dhe moshat. I mirëpresim në Charlie në katën e parë në Grand Store. Charlie, për të gjithë. Një kafe, ju lutem? Pa tjetër. Rico, zgjidhje inteligjente. Nuk jam i vetmi që filloj ditën me kafe. Që inspirohen për aventurë. Për adrenalin. Kudzim. Nuk jam i vetmi që momentet më të mira i doj me shoqërinë. Princ. I vetmi. 3-1. Të inspiron. Brendi më i ri në Komodita Home, Moneta, cilësi italiane, tigan me super kualitet, me performancë ungjitse dhe rezistencë të shkëlqyeshme. Komodita Home. Është koha tani për intervistë në Ballë për Ballë, se kush është sonte mysafir i Shkodranit dhe çka do diskutohet, e mësojmë nga veta i Shkodranit më mbrëmje. Më mbrëma na hile, mysafiri ime, në fakt sonte është Zoja Gjellahire Izmaku, deputete apo dëkës, me cilin do të flasim për çështjen e pagave të deputetëve. Sot ka pasur plot debate në për, sidomos në rrjetet sociale, se apo rriten apo jo pagat e deputetëve. Sa i kanë pagat, a do të rriten apo jo, e mësojmë nga deputetja që kemi ftuar në studio. Mirë se ka ndërruar. Mirë mbrëma, faleminderit për mundësinë. Për fillim, pak si rastësi, ngjyra kemi shoftuar është e njëjtë. Unë pëlqen zakonisht veshja zyrtare. Por pagat e kemi sigurisht të ndryshme. Edhe unë por mua nga sektori privat, ju nga sektori publik, apo nga... Edhe këtë çështje e kemi parasysh, që është pramtën do të kemi një debat parlamentar, i cili është inicuar nga unë dhe deputeti Bekim Haxhiu, për çështjen e pagave dhe në përgjithësi për çështjen e trajtimit të punëtorëve në sektorin privat ku përfshihen edhe gazetarët, kështu që do të kemi parasysh edhe këto. Mirë ndëruar, sot, siç e thash edhe në hyrje, ka pas plot reagime se deputetët po i rrisin pagat për vete. Sa është tani një pagë një deputeti dhe a ka gjasë që ato të rriten apo ishte një gabim teknik, siç u tha?
Unë sinqerisht ju falenderoj si televizion për mundësinë e sqarimit, sepse se në rolin e pozitën e kryetares Komisionit për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media, flas me kompetencë që deputetit nuk do t'i rritet paga asnjë cent. Pra, kjo çështje as që ka qenë tu diskutu. Ligji realisht dhe faktikisht nuk ka ardhur në kuvent hiç, domethënë ligji zyrtarisht nuk ka ardhur në komision, pra në komisionin funksional, që është komisioni i cilin do heq unë, dhe në komisionin për buxhet e financa. Ka pas një keq kuptim, një gabim, them profesional apo etik të një gazetari e cila ka kërkuar falje dhe për këtë arsye dhe nuk e kemi bërë publik si kuvent. Pra, sot në komisionin për buxhet e financa është diskutuar për kornizën afatmesme të shpenzimeve dhe për raportin e shpenzimeve të vitit 2016. Realisht, në atë raport është shiqu çështja, është diskutu çështja e pagave të deputetve të cilët në këtë mandat, do me thonë në zgjedhjet e arshme, të cilët nuk do të arrin të jenë eventualisht deputet matutje, pra me ligjin e pagave mundësua deputetit të ketë një pagë neto, pa më ditje pas, një shpenzim, për një vitë radhazi, dhe sa i të gjinde të një fëtyr tjetër. Sa parashiet? Parashiet është paga bazë 1480 euro. Pra, mirë po me kushtin që ai nuk punon dikun tjetër. Pra, është vetëm për një vit, derisa një deputet të gjinde në një detyrë tjetër. Ndërsa çështja e ligjit nuk është diskutuar fare. Pra, kjo është një gabim që ka dalë prej një gazetare të një mediumi që nuk do ta përmendim tani. Sa është kjo një iniciativë ose një formë për me plasuar një herë informacion me mat opinionin se a ka interes apo si është reagimi i masës si opinionit dhe më pas një tërhequr? Absolutisht. Po them deputetën përgjithsisht. Absolutisht jo. E them edhe një herë, po them sinqerisht edhe me përgjegjësi, edhe me kompetencë që asnjë deputet nuk do të ishte për rritjen e pagave. Duke e ditur që sinqerisht sigurt. Domethënë komisionin ku jam unë, pa ardhë ende ligji, është diskutuar dhe ne kemi pas, kemi ndo disa mendimi ku kemi qenë të përbash të gjithë. Unik, pra nuk do të rritet asnjë cent, në momentet kur nuk mund të rritet paga zyrtarëve dhe kategorive tjera që janë të punësuar dhe marrin paga nga buxheti i shtetit, atër asnjë deputet nuk do të bënte një veprim të tillë. Pra ne jetojmë këtë vend dhe nuk vim prej hanës. Pra edhe që kemi paga të larta, po, mlaja, krasuar me paga tjera të shërbjuse civil. Apo pensionistat? Ndoshta ma e rëndësishme është me diskutu tash, jo çështjen e pagave tona, por çështjen e standardizimit dhe nivelizimit të pagave të zyrtarve tjerë dhe punojnësve, po sa qërështë të gjithë disa agjensioneve. Sa është paga e një deputeti tash, me gjitha beneficionet, me ditjet që i merë një? Leonit të flasë për qështjen për cilën, më thonë, jemi thirë, nuk është qështja sa është paga, sepse mundin ime po e kemi deklaru me hapër në fletë tona të cila deklarojnë pasurinë. Rëndë 2000, apo shkonë? Jo, absolutisht jo. Asë njëherë kur një jetën time që dy mandate se ka marë rogën 2000 euro. Dhe më thonë, s'ka pak 2000 euro. Shqyqane e keni deklaratën, po nuk isha humbë, dhe më thonë, kuën me folë për shifra, sepse ne kemi, ju e dini, në sektorin publik kemi paga që kalojnë mbi 3000 euro, do të thonë zyrtar shtetit për cilët nuk flet publiku. Po s'është kjo rëndësishme? Ju ka orë njëherë një projekt ligj për pagat e zyrtarëve të lartë. Është kthyer tani në qeveri? Edhe mandatin. Ose kush e ka kthyer në fakt? Mirë, faleminderit për mundësim, po edhe mandatin e kaluam, ligji i njëjtë është kthyer nga komisioni funksional në të cilin kam qenë vetëm antare. Pra ligji për pagat e zyrtarëve të lartë është kthyer, sepse me kërkesën e Komisionit Evropian ka nevojë që të bëhen bashkë si pako ligji për shërbimin civil që do të ketë pasim ndryshime dhe ligji për administratën shtetërore. Pra ne kemi paga të ndryshme për kategori të njëjta. Kemi zyrtarë që kanë gradën edhe titullin e njëjtë në punë, por kanë paga të ndryshme. Dhe në këtë drejtim do të bëhet nivelizim, por të sqaroj si deputete e kuvendit, si deputete e Partisë Demokratike dhe si kryetare komisionit. Të jenë të qetë të gjithë zyrtarët, të gjithë punonjësit të cilët marrin pagë nga buxheti i shtetit, që nuk do të ketë ulje të pagave. Asesi, mirë po do të ketë nivelizim edhe përcaktim e pagë. Çka i bjen këtë tash, ulje jo, nivelizim po? Kjo i bjen e sharova, ndoshta nuk e pa këtë moment. Jo, do të tentojna që të ketë ngritje sigurisht me mucit buxhetore, mirë po ulje nuk do të asese. Pra kena zyrtar të cilët kanë disbalancë. Është i njëjtë me titull, mirë po e merë ndryshe pagë një zyrtar në një pozicion, ndryshe një institucion tjetër. Pastaj, është çështja e ligjit për administratën shtetërore. I kena pagat për punonjësit në nivelin lokal. I kem pagat për zyrtarët edhe temruarit politik në nivel lokal për asambleset të cilët janë jashtëzakonisht të diskriminuar. Pra, e kryjnë një punë shumë të rëndësishme, drejtarët që janë të emruar politik në për komuna, mirë po kam paga që nuk mund të funksionojnë me to, është paralogjikshme. Në këtë drejtim, komisioni ka me pasë shumë parasysh. Kemi
zyrtarët, kemi punonjësit në agjensionit të ndryshme si janë zjarfiksit, kemi punëtorët, kemi policinë e Kosovës, mos t'i përmend të gjitha kategoritë. Por edhe një çështje, në momentin kur kanë nismu diskutu çështja e pagave, unë kam pas jashtëzakonisht thirrje dhe interesim për kategorive të punonjësve të ndryshëm, çka po ndodh, çështë është e mundur me na ulneve pagat, sepse më shumë një lajm i keq shkon më shpejt, ju e dini, jeni gazetar, sesa një lajm i vërtet. Pra lajmi i keq është lajm sot. Edhe në këtë drejtim, kur ka të mira ne bëjmë lajm. Por jam kishte qenë mirë me pas një balans. Pra në këtë drejtim do të flas me kompetencë, ligjin shkthyn, qeveria është ligji, do të ketë shumë kujdes çu do të trajtohet mirë, po deputetët e Partisë Demokratike, ku jam unë edhe sekretare, nuk do të votojnë kurrë një ligj që dëmton buxhetin e ekonomive familjare në vend. Asesi nuk do ta bëjmë këtë. Ka pas reagime sot plot madje edhe kryekuvendari Kadri Veseli tha se nuk do të ketë rritje të pagave dhe njerë duhet të arritim standardin e jetës njerëzve, qytetarëve me pas rrugat e tona. A ishte kjo edhe zote Veseli ra në kurth, apo e bëri këtë për shkak të projekt ligjit më pashëm? Absolutisht nuk ka ra në kurth sepse është aktuale, ne do të diskutojmë për ligjin. Qysh nesër, unë ju sola bile një dokument ku kemi një të hartum një raport, qysh nesër ministri Jaq Gjillar do të raportojnë në komision në orën 19, unë juftoj që të jeni si televizion, për këtë çështje sepse ka pas diskutime dhe dilema të shumta. Pra ne kemi pas një ligj i cili është diskutuar dhe është kthyr për mënyrën se si është trajtuar. Në momentin kur ai do të kthehet, na kena nevojë me dhënë sqarime dhe opinione. Sigurisht edhe kryetari i kuvendit e ka thonë fjalën e vet, edhe sekretar partie, ku do të përcillet edhe prej deputetëve me votim. Pra ne do të votojmë ashtu siç e kemi dhënë edhe fjalën e partisë. Për të thënë se sot është përmendur në komision. Nuk është e rëndësishme sot, ai do të përmendet nesër. Pra, asesi nesër do të ditë me një deklarat. Absolutisht është aktual. Është një shkas sepse është diskutuar, ka pas nevojë me dhënë sqarim sekretari i partisë dhe sekretari i kuvendit. Kështu ka bërë shumë mirë që e ka bërë të qartë, domethënë orientimin e partisë më të madhe në vend, sepse ne udhëheqim me agjenda për të cilat vendoset e mira publike, domethënë vend. Është kryesisht udhëheqje mirë, po sigurisht nuk vendosin vetëm, po vendosin bashkë si antarë komisioni. Faleminderit shumë zotë Zmago, pak do të flasim tash edhe për çështje të tjera aktuale. Përveç pagave. Aktualisht po flitet se mund të ketë zgjedhje. Brenda PDK-s e keni pasur edhe konventin ku keni diskutuar, sigurisht keni pas mundësinë e pas kontakta me shumë antar të PDK-s, antar të kryesisë, të Këshillit të Përgjithshëm. A po flitet ajo brenda që mund të ketë zgjedhje? Sigurisht që na nuk e përjashtojmë për këti rrethit diskutimeve. Ai nuk e përjashtojnë, apo nuk e inicioni, apo inicioni? Të diskutimeve. Nuk do të përmbohen për deklaratave nëse do të inicojmë. Mirë po, si partia më e madhe në vend, ne do t'i përgjigjemi rrethanave me instrumentin demokratik, pra si që janë zgjedhjet nëse këto e kërkon nevoja. A jeni të gatshëm? Ose... Unë kisha dash më ndalë pak te konventa, sepse ju naftuat para disa dite që të flasim, masi unë nuk isha këto, atëherë kam dëshirë me theksu që ka qenë një ngjarje zakonisht e mirë, një ngjarje shumë e mirë politike, po mendoj një model i mirë për partitë në vend, që të bëjnë edhe baraz me paraqitjen e këtyre, do të thonë të bëjnë edhe një performancë të mirë që ka ndodhur me Partinë Demokratike, sepse mendoj që është shumë e rëndësishme aktualisht edhe mënyra se si paraqitet imazhi dhe si organizohen ngjarjet e tilla, konventat e tilla. Duke pas një numër jashtëzakonisht, pra kemi qenë mbi 4000 zyrtarë Partisë Demokratike, të cilët janë vetëm struktura, pra nuk janë antarë të thjeshtë, janë struktura, të cilët janë të përfshim mbi 40 degë në gjithë territorin e Republikës së Kosovës, që kaloi numrin për mbi 200.000 antarë. Pra ata janë zyrtarë që kanë qenë në konvent si delegat, të cilët udhëheqin me struktura dhe me degët në përgjithë territorin e Republikës së Kosovës. Unë mendoj që ka qenë një ngjarje e mirë, e cila pak edhe i ka step subjektet tjera politike, sepse s'ka pas asnjë deklaratë. Më thonë, po të ishte diçka që ishte dual e zbet, sigurisht që me zis kishëm prit me i dëgju rivalt politikë, më mendoj që ka të regu edhe njëherë forcën e madhe që ka Partia Demokratike aktualisht në vendë. Si partia më fuqishme dhe më. Ata ka pas plot kritika për konventin që kanë organizuar nga ana e partive opozitare. Jo, pastaj ka thënë dikush thjesht që tha ka munguar vetëm ajo rroft duke aluduar në një lloj komunizmi sepse absolutisht ajo ka qenë konventa e cila ka përngjuar më shumë deri në konventat perëndimore, nëse nuk e kishte pa që po shkruan Partia Demokratike dhe është Kosovë, unë mendoj se kishim menduar që është në Amerikë të ndodh. Domethënë një konvent e cila do të jetë besoj model, kanë me tentuar me marr model, po është problem sepse duhet me pas mira votues për me bërë një konvent tillë. Një parti politike nuk i ka as votues sa ka pas veç strukturë Partia Demokratike. Po mendoj që nuk është e rritni për poshtë reale, është po ajo. Në fakt, po ka ndodhur një ditë që kanë gjithë të dytën.
Cilat sondaje? Një sondaje publikuar. Jo kredibile, sondaje që kanë qenë kredibile, vazhdimisht vitet e fundit vazhdoi me tregu realitetin që ne herë keni qenë partia publik... parë nga njëta kompaninë në famë që është bërë sondaje apo nga njëti subjekt politik që është prezantuar, tani po dinë të dytët. Veçanërisht mas konventës nuk e diskuton asnjë antar, asnjë strukturë PDK-s çështjen e sondazheve. Domethënë sondazhi më i mirë është po në ditën e diel të konventës ku kemi pas për mbi 4000 zyrtar, pa struktura të larta partisë e jo vetëm votues, po kishëm tirë dhe votues, mundi me marrë me mëqë së nga kishë në zonë sala, u ka shumë problem. Unë jam shumë optimiste për këta dhe besoj që kjo do të regohet, do të materializohet me votë në zgjedhjet e ardhme, ku do që janë ato. Kur mund t'jenë ato? Po zgjedhjet lokale do t'jenë këtë vetë. Për parlamentarët po flasim tani. Ja, nuk mund, unë nuk do t'ja pas një datë, sepse ne kemi një afat, më thonë, ligjor, por nëse kërkojnë nevojat e vendit, apo kërkojnë nevojat e vendit tani në situatë. Na jena para disa proceseve gojat vështira, të cilat është tentativë për me qupër para si koalicion, por në momentit kur nuk do të ketë mundësi, sigurisht që do të me kërku një zgjedhje tjetër, sepse është e pa drejt me mbetë, të më thonë, vendi dhe popullin në pritjet gjata që stagnojnë me procese që thjesht i shlirojnë rrugët e njëzve tonë dhe procese tjera. Nëse në këto zgjedhje ju, nëse nuk do të ketë zgjedhje për të prakoshën parlamentare atërë potencuat që janë zgjedhjet lokale? Po, është në afat ligjor, dhe në dim që këtë vetë kemi afatin ligjor që do të kemi zgjedhje lokale. Por, a do të përshinë ju në zgjedhje nga se është thënë ose në një farë mënyre që mund të tjeni kandidate e për dëkës për vështri? Po, sigurisht që na persona publik, të më thonë, që jemi ma shumë të manifestumë edhe në media, po edhe kuadrët kuvendit, antarët i diskutojnë edhe qytetarët i diskutojnë si të mëshme. Mirë, po, aktualisht nuk kemi një atë përcaktumë, sepse kemi një kryetar, me të vërtet një kryetar shumë të mirë, funksional edhe i cili ka kry punë jashtëzakonisht të mira. Për këto besoj që do dalim shumë shpejt, të më thonë, me deklarata tjera. A mund t'jeni ngarë, ose a mund t'ket ngarë më shumë femra tjera nga subjekte politike? Kishë qenë mirë me pas femra tjera, po personalisht, nështë në këtë fazë nuk jam e interesu për me qenë. Kandidatë dhe me thonë? Jo, për vend jo. A nuk meritan vështria që t'ket kandidatë e femra, ose një kryetare e Shumë, ka deputetit tjera, mund kjetë edhe kandidata, po sëpëzaj edhe zoja Ida Dërgutin nga vetëndosja, mund tjeni edhe ju, ose dikush tjetër. Nuk përjashtojmë asë një mundësi, mirë po kemi edhe ambicje, dhe më thonë, ambicje tona janë në ko racionale duhet tjenë, edhe se cili përshtatit se qëfar plani ka në agendin e vetë. Kështu që të shohëm, zgjedhjet janë afër, do të shohëm. Faleminderit shumë. Faleminderit për mundësinë të sqarojmë çështjen e ligjit të pagave. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë dhe ju shikues të nderuar që na ndoqët, që ndërrojnë me temën e fundit. Mirë Shkodran, faleminderit ty dhe mysafirës tënde dhe miropafshim mirave tjera. Do të flasim tani çështjet politike për cilat u diskutua në ballë për ballë dhe flasim për problemet e qytetarëve, në fakt për njërin prej problemeve që në veçanti Prishtina si ti përcjell tash e Sovjet. Dhe në fakt mbrëm është dashur që të filloj furnizimi me ujë të pishëm 24 orë në ditë pa ndërprerje. Por janë disa banor të disa pjesëve caktuara cilët po ankohen se një gjë e tillë nuk është bërë. Pra planin nuk është realizuar dhe furnizimi me ujë nuk ka filluar për 24 orë pa ndërprerje. Më shumë informacione na sjell kolegu Agan Hajdar Hoxha. Mirëmbrëma për juve në studio. Ka patur shumë ankesa se a do të ketë ujë 24 orë në Prishtinë. Bile sot janë vërshuar edhe rrjetet sociale se a do të ketë apo nuk do të ketë ujë 24 orë në kryeqytet. Për të diskutuar më gjërësisht se a do të ketë apo nuk do të ketë ujë, unë këtu pranë meje kam zëdhënësin ujësjellësit zonjën Arbrije Zugjani. Zonja Zugjani, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Zonja Arbrije, a do të ketë ujë 24 orë në kryeqytet? Dihet tashmë se mbrëm kemi futur në funksion fabrikën e rejnë Shkabaj, kemi pasur mjaft probleme rreth funksionalizimit kësaj fabrike, vlen theksohet se kemi pas ndërprerje të energjisë elektrike dhe probleme tjera teknike që kanë dalur si pasoje disa finesave që nuk janë kryer mirë nga punë kryesi, saksisht nga kontraktori që ka punuar në fabrikë. Mund them se kemi dërguar edhe ekipe shtesë nga që
qendra në Shkobaj, cilat kanë punuar deri në orët e mëngjesit të sotëm. Me gjitha të, në fund kemi arritur që të kemi një furnizim të mirë dhe stabil 24 orë pa ndërprerë për qendrën dhe në përgjësi kryeqytetin, duke mos përfshirë disa pikat larta që kemi paralajmëruar në më parë që mund të kenë probleme me furnizim me ujt për ishëm 24 orë. Edhe tani që po flasim është një furnizim i mirë dhe besoj që edhe sot do të ketë deri në mëngjes dhe tutje pastaj furnizim 24 orë pa ndërprerë. Duke pasur parasysh se gjatë këtij furnizimi presioni i ujit në gypat e furnizimit me ujt për ishëm ka qenë shumë i lartë gjatë natës, duke mos harruar se bjen konsumi gjatë natës, për arsye të këtij presionit lartë në orët e mëngjesit pastaj kemi pasur probleme diku me rjeta dhe pëlsitje të gypave, cilat në momentin që kemi marrë vesh dhe jemi njoftuar nga konsumatorët, kemi dalur me ekipet tona të mirëmbajtjes në teren dhe kemi sanuar problemet që janë evidentuar. Cilat janë lagjet cilat nuk mund furnizohen 24 orë muaj, me qenë se ne kemi pas disa ankesa drejtuar televizionit tonë se Vranjevci nuk ka ujë 24 orë? Po, një pjesë e kodrostrimave ka pasur probleme, gjithashtu një pjesë e lagjes mati. Ne kemi paralajmëruar dhe më parë se këto pikat larta, gjithashtu janë edhe tri ndërtesa tek lagja tek rruga e Veterniku, cekësisht. Kemi paralajmëruar dhe më parë për mes medjave që mund të kemi probleme rreth furnizimit këtyre pikave të larta, por në bashkëpunim me Komunën e Prishtinës, muajve në vazhdim, presim që me investime shtesë në pompa ta regulojmë edhe këtë çështje me furnizim të ujit pishëm edhe për ato zona 24 orë. A ka ndonjë datë sakt kur këta mund furnizohen 24 orë me ujë? Jemi në periudhë bisedimesh dhe koordinimesh, bashkoordinimi, do më thonë të veprime me komunën. Nuk mund të them një datë të caktuar, po besoj që shumë shpejt do të zgjidhet problemi i furnizimit me ujë pishëm edhe për këto pikat larta. Gjithsesi, vlen të ceket se nëse eventualisht mund të ketë ndonjë ndërprerje eventuale në Prishtinë, aja mund të jetë nga ora 3 mëngjesit deri në orën 4, e gjithë kjo për të mbushur rezervat në mënyrë që të zgjerojmë zonën e furnizimit nga Shkobaj. Tash me qenë se disa gjypa thatë që kanë pëlqitur, si do të bëhet riparimi të tyre, apo ako me pas endeksi pëlqitja, pritet me pas? Ujësjelë se Rajnal Prishtina viteve të fundi, si që dje tashmë ka qenë një fazë të investime kapitale, duke përfshirë fabrikën që tani po egzojmë. Gjithashtu pjesë e investimeve ka qenë edhe ndrimi dhe riparimi i rjetës ujësjelësit, por është e pamundshme që me një periudhë kohore shumë të shkurtë që të ndrohet rjeta në tërsi. Ne jemi duke punuar, ne kemi projekte dhe plane për të ardhmen që të bëjmë ndrimin e gjypave tjetër dhe të mos kemi probleme me avari pastaj prej presioneve të larta apo diçka e tillë. Si do t'jenë tarifa tash me qenë se Prishtinasi do të furnizohet 24 orë, Shtrumica Prishtinës do të furnizohet 24 orë me ujë, a do të ketë tarifa më të larta? Ceka dhe më parë, përshka këtë investimeve kapitale që kemi bërë, është e kuptueshme se shpenzimet janë rritur për ne si kompani, duke u bazuar në këtë arsyeshmëri të rritjes shpenzimeve, gjithashtu shpenzimet edhe të energjisë elektrike janë rritur për 1 milion euro më shumë në vit, nga 3 milion që kishim më parë, tani kemi 4 milion gjatë vitin, vetëm energjisë elektrike që do të paguaj, duke u bazuar në këto arsyeshmëri, Bordi Drejtorëve të Ujësjellësit Rajnal Prishtina ka autorizuar menaxhmentin e kompanisë sonë që të fillojnë negociatat me ARU-n për mundësinë e rritjes së tarifave. Por kjo rritje nëse aprovohet nga ARU, nuk besoj se do tjetë shqetësuese për konsumatorët, sepse do tjetë në vlerë disa cent, besoj, dhe jo ma shumë, ose nuk do tjetë fare, varsisht do të aprovohet kërkesa kur do të bëjmë, sepse ende nuk kemi një kërkesë zyrtare drejtuar ARU-s, varsisht se aprovohet apo nuk aprovohet. A do thërim e të që nuk do t'jenë të larta tarifat, cilat do t'jenë treja tash? Nuk mund të them
asgjë rreth saj, sepse nuk kemi bërë një vlerësim për të kërkuar një tarif të sakt për rritje. Do më thonë, në tiri sot këtë diçka zyrtare, nuk mund them në saksisht sot do tjetë tarifa, por do tjetë me siguri e vogël dhe simbolike. Arbirje, faleminderit shumë. Faleminderit juve. Kushtrojmë edhe Anile, kas kishim nga kjo linë direkte, ne po e përshëndesim. Jemi tani me informacione nga Shqipëria. Kronika në vazhdim paraqet një shqetësim që ka kapluar këtë vend rreth martesave minorene. E këtë bën edhe më shqetësuese fakti që ato martesa bën e me policim të prindërve. Martesat e minoreneve në fshatin Polis Shetëli Brashdit nuk janë raste të veçuara. Organizatat në mbrojtje të fëmijëve e kanë hasur këtë shqetësim në zonat të thella rurale, ku mentaliteti bashkohet me varfërin. Gjatë punës tonë në veri dhe veri lindje kemi hasur fenomenin. Familjet, vajzat i heqin nga shkolla dhe i fejojnë. Mjafton të ndodhë një zhvillim fizik. Justifikimi i prindërve ka qenë goca është rritur. Ne kemi parë si një Gjirokastër, ku punojme me komunitetin Roma, Puno Korqë, e kemi parë në Ripë, në Burrel, qoftë edhe në zonat të thella të Peshkopis, po dhe në mes të Tiranës. Nuk mund të flasim për shifra, pasi këto martesa kryesisht ndjekin një tjetër model, e nuk regjistrohen në gjendjen civila. Vajza, pasi fejuhet nga prindrit, shkon të jetoj në shtëpinë bashkëshortit. Dasma bëhet disa vjet më vonë, kur të ketë arritur moshën, e cila vlerësohet si pas kulturës së grupit. Ndër arsyet që çojnë në martesa të tilla renditen mentaliteti dhe gjendja ekonomike. Fenomeni i martesave të hershme është reflektim si shoqëria drejton femrat. Ky drejtim i diferencuar nis në lindje. Vajzat shihen si të nënshtruarat, ndërsa djemt si të fortët. Qëndrimet duhet fillojnë të ndryshojnë. Femrat të shihen njësoj si djemt, potencial për të arsimuar dhe punësuar. Observatori për të drejtat e fëmijëve, një organizatë që ka studiuar fenomenin, në një raport për këtë çështje thekson se në ligj duhet evidentuar specifikisht se martesat e hershme janë të dënueshme. Kodi i familjes martesën e parashikon në moshën 18 vjeç, por kodi penal nuk e ka kriminalizuar martesën mes fëmijësh, ndërkohë që ka sankcione ligjore për marrëdhëniet seksuale me një të mitur. Save the Children dhe Partnerët për Fëmijët kërkojnë angazhim më të madh nga Ministria e Arsimit dhe ajo e Çështjeve Sociale. Organizatat për mbrojtjen e fëmijëve e shohin të nevojshme adresimin e këtij fenomeni edhe në standardet e vendosura në protokollet e hartuara nga agjensitë shtetërore për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve. Një shpërthim e meningjitit në disa vende të Nigerisë ka lënë të vdekur së paku 140 persona. BBC raporton se 7 vende deri më tani kanë të infektuar më shumë se 1000 persona. Kjo si pas qendrës për kontrol të sëmundjeve Abuja. Meningjiti shkakton një inflamacion në shtresat e jashtme të trurit dhe palcën kurrizore. Kjo përhapje e sëmundjes është më e keqja ndonjëherë në Nigeri, krasuar edhe matë të viti 2009, që kishtë e lënë të vdekur 156 persona. Ka shqecime që është përndarë e kësa e smundja mund dalë jashtë kontrolit, në qoftë që përhapet në kampet e refugjatve apo në burgje. Vaksinat që mund të parandalojnë meningjitin e që janë importuar nga shtetit të fqin, nuk kanë pasur sukses, dërka që tani është paraqitur nevoja për një loj tjetër të vaksinës. Vulkani aktiv Etna, që gjendet në ishullin e Sicilis në jug të Italis, është reaktivizuar duke nxjerr lavë e hi. Ka një muaj që vulkani është aktiv, por dje dhe sot hedhja e lavës është vrejtur me tempo më të madhe, si që po mund të shofim edhe në këto pamje. Vulkani ishte aktivizuar edhe në mes të muajt, nga i cili shpërtim edhe ishin lënduar 10 persona. Në mesin e tyre ishte edhe një ekip i BBC-së. Emanueli tashmë është në studio me ne dhe do të na sjellë informacionet e fundit që na vijnë nga sporti. Përshëndetje për ty, Naida dhe Kushtrem. Kombëtarja shqiptare është mundur nga Bosnia në Elbasan Arena me rezultat 1-2. Përballja miqësore u bojkotua nga grupi tifozëve kuqeze për shkak të masave të larta të sigurisë që ka angazhuar Federata Shqiptare e Futbollit. E shohim detajet.
Elbasani u gjallërua me ngjyrat kuqeze. Kjo pasi shumë adhurues të kombëtarës së Shqipërisë jam synë stadiumit për ta parë miqësorën kundër kombëtarës së Bosnjës. Prandaj në këtë ngjarje nuk mungoi edhe siguria nga forcat policore. Adhuruesit thonë se janë gjithçka anash për ta parë ekipin kuqeze. Për Shqipërinë gjithmonë s'ka rëndësi miqësor apo ndeshje zyrtare, do të jesh gjithmonë prezant. Jena lon kesh për kombëtarë, mbesoj më rëndësishme se sa gjysmë të tjera dhe shpresojmë me fitore kësaj herë. Dikush thotë se përpos fitores nuk ka opcion tjetër. A do të fitojë se s'bën? Por të tjerët nuk e kanë fort me rëndësi fitore në këtë sfidë që luhet në Elbasan Arena. Nuk ka më rëndësi shumë rezultate për mua, thjesht komor nuk kënaqë dhe mos vabit me kombëtarët. Në Elbasan të martë nuk munguan edhe adhuruesit e kombëtarës së Bosnjës. Për ta kjo është me plot kuptimin e fjalës miqësore. Ovje došli prijatelji da igraju sa prijateljima. Këtu kanë ardhur miq të luajnë me miq. Ndërsa sa i përket Bosnjës, kam shumë dëshirë që edhe Shqipëria bashkë me Bosnjën ta sigurojnë kualifikimin në botror. Ndërsa për dikë tjetër, dy rezultatet janë të dëshirueshme. Dobra utakmica. Le të jetë ndeshje e mirë, ndoshta fitore ose barazim na shkojnë për shtati. Por interesim për të hyrë në stadiumin Elbasan Arena nuk patën edhe tifozët kuqeze. Këta përmes një njoftimi kanë bërë të ditur se do t'i bojkotojnë të gjitha ndeshjet e Shqipërisë si vendese, pasi sipas tyre nuk po respektohen si duhet. Pas Elbasanit hymë në fush, pra në stadium, ku ditë të shohim detajet dhe gulat e kësaj përballje. Nuk pati shumë interes për miqësorën Shqipëri-Bosnjë në Elbasan. Vetëm 4.550 bileta u shitën të martën në humbjen e Shqipërisë 1-2 nga Bosnja. E ata që ishin në stadium, në start u dredhën nga ky gabim i Strakoshës, që për fat kuqezint nuk pranuan gol. Në këtë aksion, Ali i pa nevoj shkaktoj penaltit të cilën e realizoi ylli Bosnjak Edin Džeko. Sulmuesi i Romës rrezikoi edhe njëherë portën shqiptare. Pas 14 minutave luaj, Nikoqiri rrezikoi me Lullakun. Rast pati edhe Hyka, por se mbriti topin. Bosnjakët goditën edhe njëherë 3 minuta para fundit. Senat Lulic realizoi për 2-0. Këtu gaboi mbrojtja, pasi futbollistët u pozicionuan keq, kurse Lulic pas një pengese çoi topin në rjet. Në pjesën e dytë u bën disa zëvendësime. Kogja, Ajeti, Roshi, Latifi hynë në fush. Goli për kuqezin të erdhe vetëm pas 68 minutave, kur Bekim Balaj shënoi bukur me kokë. Topin atia dha Hyka, i cili u zëvendësua, edhe pse ishte më i mirë në fush. Rastin më të mirë për barazim e pati, Liridon Latifi në minutën 94. Shqipëria vazhdon formën e dobët ku ka psuar në 4 ndeshjet e fundit, kurse golat e fundit kombëtarja kishte shënuar në tetor të vitit të kaluar në fitonën 2-0 kundër Liechtensteinit. Gjyqtarët Gens Nuza, Bojar Selimaj dhe Fatlum Berisha janë kthyer në Kosovë pasi debutuan në ndarjen e drejtësisë, do thotë në ndeshje ndërkombëtare. Në kronikën vazhdim ata i tregojnë emocionet e tyre. U duar troketën në momentin e parë që arritën në aeroportin e Prishtinës. Ta janë gjyqtarët kosovarë që për herë të parë ndanë drejtësi në një ndeshje ndërkombëtare, sa i përket përfaqësueseve. Saktësisht, Gens Nuza, Bojar Selimaj dhe Fatlum Berisha drejtuan përballjen miqësore Turqi 3, Moldovë 1. Kryesori, Nuza, tregoi se si kaloi në referimin e tij më të veçantë në karrierë. Ishte një eksperiencë mrekullueshme, ndoshta në këtë moment nuk kam fjalë ta përshkruaj. Jo vetëm motiv për mua dhe asistentët e mi, kjo është motiv për gjithë gjyqtarët e futbollit të Kosovës dhe gjithë ata që mendojnë të bëhen gjyqtar, rrugët janë të hapura dhe vetëm duhet punë dhe angazhim për të arritur këtë nivel. Kalimin nga Superliga e Kosovës në Evropë nuk ishte e lehtë për ta. E kemi përjetuar shumë mirë. Atmosfera ishte e jashtëzakonshme. Shikueshmëria ishte shumë e madhe, afër 35.000 shikues. Ndeshja ishte shumë e mirë dhe na patëm sukses. Ky ishte vetëm një fillim i mbar për treshën tonë të pranuar në FIFA. Treshja kosovare gjykoi mirë takimin sipas një eksperti. Nuk mund ta anashkalo dhe ta përmendni kontaktin e njërit prej referëve më të mirë në Evropë, Gjunej Çakir, i cili ka vlerësuar paraqitjen tonë me notë shumë të lartë dhe na ka sugjeruar që të vazhdojmë punën tonë drejt
një të ardhme shumë dritme që i kemë si pas vlerësimi tina. Me ta ishte dhe kryetari i Komisionit të Gjyqtarëve Kosovar për Parim Hasani, që thotë se nuk ishte e lehtë, kurse është i gënaqur me treshen. Gjithë shka u konë okej, okay, por një moment kur i mi dolë në fush, u konën këtë fusha, këtë tribinat ju në konë të mushne, kështu një farë emocioni shumë të madhë, po me gjithë se, me gjithë ata i këta djemët, me të vërtet kanë shkëllqy, jo që une për thëmë, po kanë thonë ekspert matë mlaj se une. Kjo është ndeshje e parë ndërkombëtare përfaqësueseve, që drejtohet nga gjyqtar kosovar pas pranimit në FIFA dhe UEFA. Alpinistët kosovar që janë nisur për të pushtuar majën më të lartë në botë Mont Everest, kanë arritur në Nepal. Nazmi Hasan Rahamaj dhe Arinita Mula janë alpinistët e parë kosovar që nisën drejt këti misionit të vështirë. Hasan Rahamaj dhe Mula përfaqësojnë ekspeditën e përgjysmuar të Kosovës, përkatësisht të klubit Alpin Prishtina. Në mesin e atyre që kishin dalë për të përshëndetur me Hasan Rahamajn dhe Mulën të hënën në Prishtinë, ishin edhe dy antarët e tjerë të Kapit, Qëndrim Sopi e Haki Hasan Rahamaj, të cilët është dashur të jenë pjesë ekspeditës, por mungesa e fundeve u pamundsoi një gjë të tillë. E boshnjakët nuk janë të talentuar vetëm në futbol. Garuesi i taekwondos Kerim Ahmet Spahic ka marrë vëmendjen e medjeve botërore për arsyen se ka vendosur një rekord ndërkombëtar. Ai ka arritur që brenda 35 sekundave me kokë t'i thej 111 bloqe prej betonit duke u rrokullisur. Ahmet Spahic është personi i parë në botë që arrin të bëjë një gjë të tillë dhe për këtë mori edhe një mirënjohje në fond. Me këto informacione mbyllim për sonte me sport, Kushtin Maile, natën e mirë juve dhe shikuesve. Ira Manuel, faleminderit dhe miropafshim në transmetime tjera. Në Shqiptarqe, sonte kemi një informacion që flet për Shqiptarët, ose më sakt për numërën e Shqiptarëve që jetonin në Prishtinë, në vendet të tjera, por një shekull më parë. Është një dokument, fotokopje e originalit të statistikave të Perandorisë Osmane, cilin Komisioni Shqiptarë kishte përdorur në konferencën e paqes në Paris në vitin 1990 për të mbrojtur territoret e banuara me Shqiptarë. Dhe aty është mësuar edhe për numërin dhe përkatësin e tyre kombëtare. Si pas kësaj statistike, Tuzi kishte 7647 banor dhe të gjithë ishin Shqiptar. Gusia kishte gjithsej 12.073 banor, prej tyre 9.905 apo 82.6% ishin Shqiptar, 1.812 banor ose 15.5% ishin Sarb. Rozhaja kishte 17.466 banor, 15.000 prej tyre ishin Shqiptar. Vlen të përmendet edhe Shkupi, që para një shekulli, ishte i banuar me 50.258 shqiptar, 9.264 sarb dhe 29.080 bulgar, asnjë maqedonas siç quhen sot. Tetova gjithashtu kishte numër të madh të shqiptarëve, ishin 52.076 banor, Gostivari po ashtu. Ndërkaq që do ta potencoj vetëm edhe Prishtinën, se ka shumë qytete që janë përfshirë në këtë regjistër. Prishtina kishte 60.968 shqiptar e 11.093 sarb. Kemi diskutuar më herët në ball për ball për çështjen e pagave dhe e kuptuam që gjatë ditës është dhënë një informacion që deputetët po duan që t'i rrisin pagat e tyre ende. Por një gjë e tillë është mohuar më pastaj nga kuvendi, duke thënë se nuk është diskutuar një gjë e tillë, por ajo çka mbeti interesante, paksaj pa qartë në krejt këtë situatë, është ky reagim e krye parlamentarit Kadri Veseli. A i shkruan kështu, sa po dëgjova për planet e disa deputetve për rritje të rrogave të tyre. Jam kategorikisht kundër rritjes së rrogave të politikanëve, kur populli të tja rrisim rrogat dhe standartin e jetës, atëherë politikanët le të mendojnë për rrogat e veta, ka shkruar kështu Veseli. Ndërkohë, njoftimi që ka ardhur nga kuvendi, institucion të cilin e drejton Veseli, thot se
njoftojmë që informacioni pasqyruar në disa media lidhur me, siç thuhet, vendimin e Komisionit për Buxhet dhe Financa për rritjen e pagave të deputatëve për vitet 2018 dhe 2019 është tërësisht i pavërtetë dhe huqje e gazetarëve që kanë ndjekur mbledhjen e sotme të komisionit, thuhet kështu në reagim. Pra, fillimisht e huqën gazetarët, më pastaj e huqi edhe Veseli. Jemi tani tek rubrika Minuta e Çuditërave, do të kemi një personazh, një vajzë me nevoja të veçanta, por që fascinon njërinë në një spektakël. Ndjekim bashkë se po çfarë bëhet fjalë. Cilësi italiane, ti kanë me super kualitet, me performancë ngjitëse dhe rezistencë të shkëlqyeshme. Komodita Home. Komodita Home vjen me ofertën më të re të qarqafeve Komodita Line me 30% zbritje. Qarqaf 3D nga 77 në 43 euro. Komodita Home. Në fund edhe një herë do i shohim grafikat që tregojnë se çfarë moti do të kemi gjatë ditës së sotme tash. Antigona është me ne në studio. Sipas meteorologëve për ditën e sotme parashikohet që do të ketë mot të kthjellë dhe me rrezet e diellit në të gjitha qytetet. Temperaturën më të ulët në mëngjes do ta shënojnë qytetet si Mitrovica, Prishtina e Ferizaje me 1 gradë Celsius dhe do vazhdojë deri në 2 gradë në Gjilan. Ndërkësh nga pjesa e dytë e ditës, temperaturat maksimale do të ngrihen, të cilat do shënojnë nga 16 gradë në Pej, 16 gradë po ashtu në Prizren, ndërkësh Gjakova me 3 gradë më shumë do të jetë vendi më ngrohtë sa përket ditës së sotme deri në 19 gradë Celsius. Mot me diell pritet të mbaj edhe në Shqipëri. Vendi me temperaturë më të ulët në mëngjes, kësaj radhe do të jetë Korça me minus 1 gradë Celsius dhe do vazhdoj deri në 3 gradë në Peshkopi. Ndërkësh nga pjesa e dytë e ditës, temperaturat maksimale do të arrijnë nga 20 gradë në Tiranë, 20 gradë po ashtu në Berat. Ndërkësh Fieri, Elbasani e Saranda do jenë këto 3 vendet më të ngrohta sa i përket Shqipërisë për ditën e sotme deri në 21 gradë Celsius. Në fund të shohim grafikën e Prishtinës për 6 ditët vjose dhe parashikimet tregojnë që do të ketë mot të kthjellët dhe me rrezet e diellit gjatë gjithë javës. Temperaturat minimale do të cilën nga 1 e deri në 6 gradë Celsius, ndërka që do maksimale nga 16 e deri në 21 gradë Celsius. Me hapje në gjithë paketimi të dëvole Prince Cafe Turke, ju mund të gjeni kupone me shumë shpërbline, si dhe premin kryesore Peugeot 208. Princi, shija e vërtet e kafes. Ka që kishën për sonte? Shushtrëm. Suaj, suaj. Ka që kishën për sonte? Për më shumë informacione, jo, s'kishim ka që kemi ende. Për më shumë informacione, klikoni në portalin tonë, klankosova.tv, na shkruani në info@klankosova.tv, ose ora e fundit @klankosova.tv. Atër bashkë do të akuani në përsëri me orën e fundit, e dere atër në atër mirë. Natë e mirë, mirë mbetësit.